Si ishin njerëzit që keni taku berat? Po që për shambull këtu, në Karpen, ishim të jetur, ishim të vdek jeti, dhe ka qenë një gru, në shtadaja për nashe është nga Pogradeci, ishte me djallin e vetë aty. Po? Edhe në futi aty të aj, e kishte një këthin të vogël, po? Edhe në dha shalqin me hongër, në dha kafe, uj, edhe gjdo gjo që e pa dispozicion. Pasaj pak me tutje nga, përvoja me shqiptarët, kush do që ka paragjykime ndaj shqiptarëve, mundet me pas për shkak paragjykimeve në Tiranë ose në Qendra. Po. Mirë po nëse nxesh shqiptarin e vërtit, ai që na dha një bateri, sepse ngelëm në pikë territ, aty te... Lagji i generalit. Ishin mikpritës njerëzit? Ja, zakonisht, dhe më tonë, ke mujtë me kalu... Sepse gjithë shtypi ndërkomtar, që nuk takon vetëm pjesën evidente qytetare ose në qytet në qendrat urbane, po që shkon për te i qendrave, në zonat më të izoluara, flasin me superlativa për pritjen e shqiptarëve. Shiko, si përbër, është e vërteta? S'kemi mujt asnjëherë me pagu asnjë gjë, domethënë. Si s'keni pagu asnjë gjë? Asnjë gjë, domethënë. 25 ditë? 25 ditë. Sa që harrum që du të me pagu na. Po. Domethënë, a e kuptoni kanë 25 ditë dhe s'kan pagu asnjë gjë? Asnjë gjë, domethënë. Edhe më, kush i jep të ushqim? Pagu, pagu. Qeveria shqiptare s'ka pagu, domethënë. Jo, ama qeveria shqiptare s'e pagu. Po. Qeveria servis. Tifoz politik Kosovë na thonë që ju paguani deri Roma. Nuk na ka paguar deri Roma. Se s'kemi kërku më në paguet i Roma. Po. Mirë po, këtu për shamull, këtë baterin këtu nga ka falë një burë ishte nga lushnja nëse s'ga bëj. Po. A i po peshkonte. Po. Ne ngellëm aty si bufa, po. Dhe më dhënë si huti, thejmë në Kosovë. Po. Edhe a i këtë baterin e mundhë, tha mërë në këtë baterin, sepse absolutisht ka qenë... Ju a fali fare. Në a fali, tha, nëse nuk ju duhet kur shkoni bregdetit e leni me një vend, tha edhe i tregoni kush jam unë, vjen. Te plazhi generalit. Te plazhi generalit. Edhe kemi lona atje pastaj në vendin tjetër. Kemi hunger, kemi pi, kemi flajt, sal, kemi hanit të pinit. Bregdetit, domethënë për restorane. Kemi insistu fillimisht me pagu, po udhtimi filloi dhe u bë popullor rrugës. Domethënë pronarët nuk pranonin që t'ju merrnin pagesë. Jo, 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 jo. Edhe kur flinit nuk pranonin. Edhe kur flinim. Asnjëherë domethënë. Asnjëherë. Domethënë e gjitha ka qenë pastaj ne jo. Edhe pa i lajmëruju, ju shfaqeshit aty. Pa i lajmëruar, vetëm kemi shkuni aty. Pra ju vetëm shfaqisht atje dhe ata thoshin nuk keni për të paguar. Po pastaj në golem e poshtë na përshëndesnin se thoshin, "A mbriten këta deri në golem? Mbriten këta deri në..." Po sepse fillon. Fillon me u po. Dhe një pyetje, po shqiptarët e Kosovës keni gjetë shumë rrugës? A u këtu jeni në Sarandë, besoj? Jo, këtu jemi në Karaburën. E këtu jemi në Karaburën. Atë shpella Xheliut. Po. Po. Jemi... A pëlqeu shpella Xheliut? Absolutisht e jashtëzakonshme. Bilet që tu se dia e kena përfshi e bën një reportazh Berati Nuj, do me thonë, edhe në fund e gjun mikrofoni i bje Nuj.